Selim Bollati është kthyer në një nga protagonistet kryesore të këtij edicioni të Big Brother VIP, por vëmendja së fundmi është zhvendosur jashtë shtëpisë e babait i saj, i cili deri më tani kishte mbetur një figurë larg syrit të publikut, edhe pse fytyra e tij ishte e panjohur. Emri dhe deklaratat e tij kanë bërë bujë të madhe. Ai u bë protagonist fillimisht përmes një letre dërguar vajzës në shtëpi ku i kërkonte me ngulm distancimin nga Miri, por përfshirja e tij nuk u ndal me kaq. Në lidhje me programet televizive, ai shokoi opinionin publik duke i etiketuar veprimet e Mirit si pervers dhe duke e quajtur atë zhigolo. Tashmë, përtej zërit kritik dhe letrave të ashpra, ky është imazhi i babait që po monitoron çdo lëvizje të Selinës në ekran. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.